Objektivi ka qenë i qartë dhe mënyrën se si është bërë gjithë ngjarja ka qenë totalisht e lexuar si skenar. Këtu duhet hipotetizuar pak në sensin që objektivi mund të ketë qenë edhe zotëria në fjalë. I ndjeri. Nëse kanë qenë amator, goditja breshëri ka bërë që mos shpëtoja zonja. Siç e thash pak më parë, kur përfshihen familjar, janë persona që ose paguhen për atë, ose persona që nuk kanë ftohtësi, ose persona që nuk marrin parasysh asnjë lloj gjëje, pra vrasin edhe familjarët, vrasin edhe fëmijët, vrasin edhe... Pra pa e menduar se kush mund të jetë. Pa e menduar. Pra persona shumë të rrezikshëm dhe prandaj ky grup, këto persona dënimin do ta kenë maksimal nëse vjen në çështje që të dalin para organeve të drejtësisë. Por që ana tjetër është që mund të ketë qenë dhe mirëmenduar, pra mund të kenë qenë aq profesionistë që kanë pas dy objektiva. Dhe këtu mund të jetë një grup i paguar, i cili ka marrë foton e dy objektivave, i ka parë itinerarin dhe ka bërë. Fati keq është edhe një diçka tjetër. Unë kam punuar në Lezhë në fillimet e mia, sapo kam mbaruar Akademinë e Policisë, vendi i parë ku kam punuar ka qenë Lezhë. Dhe ato fshatra, ato rrugë i kam shëtitur kështu për çdo natë, për çdo herë. Ajo rrugë është e sigurt? Ajo rrugë është rrugë fshati, ka qenë rruga vjetër që të nxirrte nga Shkodra, pak e dëmtuar. Normalisht ka biznese, ka kamera, jo në sasi të madhe, por gjithsesi ka, po nga ana tjetër është hermeticiteti ose mbyllja banorëve për të folur, sepse dy makina që presin një lëvizje dyshim gjithmonë në vendet që janë pak më europiane, më të zhvilluara, bëhet subjekt, bëhet sebeb, themi ne, për të bërë një telefonate policia dhe për të thënë që shiko, në lagjen tonë që pra merre si rast shqetësues. Po ndodh diçka. Pra një shqetësim që e ka çdo njeri normal. Ne nuk e kemi. A kanë frikë ata për veten se duke marrë parasysh faktin që Lezhë, Shkodra, zona e Malësisë është kthyer në një zonë e cila është tejet e pasigurt për banorët, tejet e pasigurt fal të gjitha ngjarjeve që ndodhin duke mos marrë parasysh as kalimtarët e rastit, të cilët shpeshherë bien pre ngjarjeve të tilla. Pra, a e kthen kjo popullatën në zonën e Lezhës, të Shkodrës e të tjerë, një popullatë e cila ka frikë të flasë dhe ka frikë të jetojë, le të themi në thonjza për momentin? Unë them se kjo është kombëtare. Pra dhe këtu në Tiranë, në zonat caktuara, kur ankohen persona për gjëra minimale, siç mund të jetë zëri lart, volumi lart ose një zhurmë me një lokal i caktuar, bien pre pastaj e raportimit e marrjes në telefon nga vetë pronari sepse i del ai numrit e raportimit. Jo më në ngjarje madhore ku mund të ketë atentate, ku mund ndyshohen persona për gjakmarrje. Pra duhet të thonë që po në Lezhë u vra një person tjetër në derën e shtëpisë.